nderuar presidencë, të nderuar ambasador, të nderuar alumni, të nderuar pjesëmarrës, organizatorët të kësaj konference shumë të rëndësishme. Po ju falenderoj vërtet shumë për ftesën, për të përshëndetur këtë konferencë. Dua t'ju përgëzoj për punën e shkëlqyer që vazhdoni të bëni në studimet në fushën e sigurisë. Pa diskutim, kjo është një konferencë shumë e rëndësishme sepse prek një nga çështjet më të ndjeshme me cilat përballemi të gjithë, veçanërisht në sektorin e mbrojtjes, për të garantuar sigurinë e vendeve tona. Dhe unë doja t'i kthehesha temës për cilën jemi mbledhur, rëndësisë të integrimit euroatlantik të rajonit tonë, sigurisë Ballkanit perëndimor si paracaktues i sigurisë të Evropës. Besoj që sot nuk ka asnjë dyshim në qarqet e atyre që çështjet e sigurisë kanë profesion, por edhe në qarqet akademike që vendet tona, shoqëritë tona përballen me një kërcënim shumë real në formën e influencave të huaja, të cilat synojnë depërtojnë jo thjesht në qarqet politike, ekonomike apo institucionale, por edhe në mënyrë kapilare në shoqëritë dhe në komunitetet tona. Janë përpjekje që synojnë avancimin e agendave që bien ndesh me ato që janë prioritetet tona, që bien ndesh me agendën e integrimit evropian dhe që në thelb synojnë të dobësojnë themelet e modelit politik, ekonomik dhe shoqëror që kemi zgjedhur të ndërtojmë vendet e shoqërisë tonë. Ngjarjet e ditëve të fundit, fjala që bien, një nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, na treguan fare qartë se askush nuk është imun ndaj këtyre përpjekjeve apo ndaj këtyre influencave. Por siç është e vërtetë që edhe shoqëria dhe vende me traditë demokratike dhe politike shumë më të konsoliduar se ne kanë rezultuar të cënueshëm ndaj këtyre influencave, po aq është e vërtetë që edhe Ballkani Perëndimor, që për shkak të pozitës tij gjeografike, por edhe për shkak të historisë dhe trashëgimisë tij etnike, fetare dhe politike, është si të thuash halka më e dobët e këtij zinxhiri. Prandaj nëse në Bashkimin Evropian fushatat për shtrirjen e influencës kanë marrë formën e fake news apo tentativave për të financuar grupime politike të ekstremeve në rajonin tonë, tentativat për shtrirjen e influencës kanë qenë shumë më flagrante dhe kanë arritur deri në tentativa edhe për gru shteti apo për pjekjet hapura për të kapur elitat politike dhe ato ekonomike. Arsyeja përse Ballkani është në fokus të këtyre përpjekjeve, unë besoj gjithë e dimë është e kuptueshme. Si që thash më lartë, Ballkani është një shenjestër më e lehtë dhe një Ballkan i pasigurt, një Ballkan i destabilizuar, do të thotë edhe një Europë e kërcënuar. Por pikrisht tek Europa duhet kërkuar jo vetëm motivi, por edhe shkaku i intensifikimit kësaj fushate nga ana e këtyre aktorëve apo këtyre influencave të viteve të fundit. Sepse fatkeqësisht për një kohë të konsiderueshme, duke konsumuar vëmendjen dhe energjitë e saj në krizat e brendshme, duke filluar të humbas besimin tek zgjerimi, Europa ka lejuar, si thuash, të krijohet në Ballkanin Perëndimor një vakum ku aktorë që nuk e duan integrimin euroatlantik të rajon, nxisin apo vazhdojnë të shtrinë influencën e tyre. 20 vjet më parë do të kishte qenë e paimagjinueshme që fjala që bie një vend si Rusia, për cilën dëgjojmë shumë, të arrinte të destabilizonte rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe të shndrohej në një rival a një kërcënim për Bashkimin Evropian. Apo jo? Nëse sot ne diskutojmë seriozisht për rrezikun e destabilizimit të rajonit si pasojë ndërhyrjeve ruse, kjo shpjegohet edhe nga fakti që shumë qytetarë në të gjithë rajonin tonë sot besojnë se jetojnë në një xhep të pa integruar, të izoluar, ku perspektiva europiane ka filluar duket si një ëndër e bukur, por shumë e largët. Gjatë këtyre 10 vjetëve, Shqipëria pa dyshim, e ndihmuar dhe nga statusi i saj si vend antar i NATO-s, e ka konsoliduar rolin e saj si një shtyllë stabiliteti në rajon. Me antarësimin e Malit zi në NATO dhe me zgjidhjen e çështjes së emrit mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë dhe hapjen e rrugës për fqinjen tonë lindore për t'u antarësuar në NATO, sigurisht që gjithë sot ndihemi më të sigurt dhe më imun ndaj këtyre influencave. Vendimi po ashtu për të ndërtuar Shqipërinë në Kuçovë, bazën e parë ajrore në rajonin tonë të NATO-s, pa dyshim që është një sinjal i fortë vendosmërie i aleancës për të qëndruar në rajon,
por edhe një sinjal i fortë i rëndësisë madhe strategjike që po merr rajoni Ballkanit Perëndimor në raport me garantimin e sigurisë të Evropës. Duhet theksuar po ashtu që për shkak të historisë, Shqipëria dhe shqiptarët janë ndoshta i vetmi popull në rajonin tonë që gëzojnë një imunitet goxhat shëndosh ndaj përpjekjeve të këtyre aktorëve të ndryshëm, veçanërisht Rusisë që dëgjojmë shpesh për të shtrirë influencën këtu. Por është po ashtu një fakt që përfshirja këtyre aktorëve në Ballkanin Perëndimor vazhdon të jetë shumë e fortë dhe ç'është më shqetësuese është fakti që objektivi kryesor që ata kanë zgjedhur për të avancuar agjendën e tyre gjeopolitike është nxitja e destabilitetit në vendet tona, ku vërtet sot ka paqe dhe një thellim, si pasojë një thellimi të bashkëpunimit të shkëmbimeve, po kur këto arritje vazhdojnë të jenë ende shumë të brishta. Bëhet fjalë për një përpjekje të mirë menduar, të mirë planifikuar, të mirë menaxhuar dhe të mirë financuar për destabilizuar Ballkanin Perëndimor, duke i hapur rrugë kështu në njërin anë penetrimit të mëtejshëm të këtyre influencave apo aktorëve në rajon, dhe në anën tjetër dobësimit të sigurisë të vetë Bashkimit Evropian. Është një përpjekje që ka marrë formën e një sulmi frontal hibrid në arsenalin e instrumenteve që përdoren, instrumente që shkojnë që nga incentivat ekonomike, tek përdorimi i medjave të komunikimit përmes famkëqijave fake news, që synojnë të dobësojnë besimin e qytetarëve tek modeli demokratik, apo nxitja e tensioneve etnike, fetare, sociale apo politike, dhe siç e thash dhe më lart në një rast ekstrem u arrit deri dhe një tentativë për grusht shteti ndaj një vendi kandidat për antarësim në NATO në atë kohë. Sigurisht pavarësisht vendosmërisë së Shqipërisë apo edhe vendeve tjera të rajonit, dhe këtu duhet nënvizuar fort fakti që në rast pas rasti qytetarët e një pjesë të madhe të rajonit kanë votuar forca që janë kundërvën këtyre përpjekjeve, ky është një kërcënim që ne nuk mund të adresojmë të vetëm. Prandaj unë besoj që sot është një moment për të bashkuar forcat, për të kundërvën së bashku këtyre tentativave, dhe ky bashkim forcash mund të vinë në dy forma. Spari duke formuluar një strategji të qartë për sigurinë e Ballkanit Perëndimor dhe të gjithë rajonit nga NATO, që në fakt sot mungon, dhe së dyti, çka është besoj akoma edhe më e rëndësishme, duhet përshpejtuar integrimi ose duke përshpejtuar integrimin e gjithë rajonit në Bashkimin Evropian. Garantimi i sigurisë të Ballkanit Perëndimor, konsolidimi i arritjeve demokratike dhe i paqes dhe stabilitetit nga çdo sfidë nuk mund të arrihet kurrësi për aq kohë sa rajoni ynë do të mbetet si një xhep i izoluar dhe i pa integruar në mes të hapësirës Bashkimit Evropian. Ky lloj vakumi ka qenë dhe do të mbetet një ftesë për rival të Bashkimit Evropian, për rival të NATO-s, për të shtrirë influencën këtu. Ndaj bashkërisht duhet të punojmë gjithë bashkë për të mos e lejuar një gjë të tillë. Faleminderit.